Mysafirit kishin filluar të vinin teksa po bëshim përgatitjet e fundit. Gjithçka ishte gati për të filluar koncertin madhështor i këngëtares Vesa Luma, e cila kësora dhe ndezi publikun me performancën e saj live. Ky projekt ishte mbështetur nga Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, në krye me Ministrin Hajrulla Çeku, i cili ishte gjithashtu i pranishëm. Në këtë koncert nuk mungonin figurat publike, duke filluar nga i pari i vendit, Kryeministri Albin Kurti, i shoqëruar nga disa ministrat e kabinetit të tij qeveritar. I pari i vendit së bashku me ministrat nuk u prononcuan për media, por thjesht shijuan atmosferën. Kryeministra, kështu mund t'i prononcojmë shkurt për media? Ky event bashkoi figura publike të estradës si dhe përfaqësues të pozitës dhe opozitës. Për shtypje, na jena ritm, unë jom ritm e Vesën këngëtare, pastaj Vesën e kam edhe kolege. Kemi qenë edhe të koncerti Vesës në Tiranë kur e ka bo. Më bot qefi shumë që është këthy edhe me vazhdu karjerën këto edhe me tregu gjithë potencialin që Vesa e ka, sepse është e jashtëzakonshme ajo çfarë ditë bëj Vesa. Është një artiste shumë e mirë edhe më bot qefi që jemi edhe sonë të pjesë e suksesit, për të festu suksesin e asoj. Na i ka këngë të Vesës që i keni kështu të pak ma në qatë? Gjitha. Pëllot ka, nuk e di, pëllot. Shpeshoj që gjatë do tjetë në shkenë, do tjetë prezent me këngë të veta, me muziken, edhe pashtu shpeshoj që do të në bashkon prapë. Ata që gjithmonë qëndrojnë pra njëri tjetrit janë kolegët dhe miqët, më shumë pjesëmarrës dhe të pranishëm ishin edhe Vesa Smolica, Leonora Jakupi, Eni Koçi dhe Genc Përvlukaj. Në fakt, as sport vështirë nuk është, po fatkeqësisht nuk po kemi atë shpesh sa do duaj. Me shumë kënaqësi dhe dëshirë kam pranuar ftesën e Vesës. E kam pa të urrit në skenë edhe menzi po pres me do gju pas shumë vitesh për mua. Qka po pres sonë të privesi? Po pres me po atë vesën që e kemi po atë gjithë të rritë bashkë, të bojë gjdo vetë ma e mirë e ma e mirë, e po besoj që sonë dhe do tjetë ma e mirë se herave që e kemi po atë pëse gjithë ka që. Vesa Luma është një nga ato këngëtarët e lojvit që interpretën shumë bukur, ka hite, ja këndojnë gjithë publiku tekstet pa munguar as një pika, as një presje, kështu që ka me prit shumë emocione, shumë ritëm, sigurisht live-i e bënd vetën që ka me pas edhe emocionet forta, edhe prej Vesës, prej orkestrës, edhe prej publikut. Po ty si Vesë, këto pjesë të fund vitit atë kanë mundu heq për mbledhja projekte, gjitha këto temi kështët për mbledhje që për fund vit gjdo artist, e ko gogjani një asi barjere, a? Fund viti është i lëdhshëm, po dhe i knaqëshëm, sepse shqyrë zotit është pozitiv, me punë pozitive, ku e din që jetu punu për një me armë një rezultat të caktuar, aja lodhja është e knaqëshme, nuk është lodhje negative. Kështu që kemi knaqësinë që në mbrëmjet muzikore, me knu për publikun, me qenë ofër me ta, pashtu këto gjirimet e vitit 3, që duhet më na pa njerëzit, kur festojnë... A gjithë me pas me na i projekt që të vitit 3 teme? Pa tjetër që po, pa tjetër që po, kanë me më pa në zhonin popullor, edhe do festojnë zbashku atë natë. Vesa, asë po mundim me të shumë pa të pytë pak për Big Brother, ki që janë edhe vetë banore e Bigut, si po e shetë gjithë lojen që po zhvillohet brenda Bigut, këtë vetë? Në Kosovë. Nuk është se jam të ndjek në mënyrë intenzive, thjeshtë për mes rjetëve sociale, kom pas mundësin me ndjek. Është interesant, si loj, që ka se më ka pëlqy është shumica personajëve që nuk kanë qenë shumë popullor, personajët njohër shumë, vese kanë hyja aty edhe jënë bo. Po, i dëshiroj sukseset se cilit edhe shpresoj që prej aty kanë me marë matë mirën, nuk është loj e letë, është loj psikologjike shumë e fështirë, edhe prej produksionit edhe prej banorva aty që përbalësh me sfida. Kështu që i dëshiroj suksese se cilin. Kështu komendon që po e bën lojën temi kështu të matë mira, për të digjinit, një djallë një vajtë? Se di, për lojë nuk mund të them, po mund pëlqej njerëzit reale dhe njerëzit e drejt për drejt, që nuk janë falso, më zuzi mund pëlqen shumë.
Zuzi, shumë është rralë, shumë... Pa tjetër që Zuzin, dhe Vullnetin, edhe Vullneti po më pëlqen, është shumë inteligent. Është shumë inteligent. I dëshiroj të dëve suksese. E të shkelqy të temi kështot edhe sonë të qa po pret prej Vesalumës. Normal që po shkëllqej se këtë zidë atë zidë. Sonë të po pres, mu knoqë mas pari, po pres një koncert fantastik, po të mirë si që ishte edhe në Tiranë, sepse kam qenë edhe atje. Vesa përveç është një këngëtari fantastike, është edhe një mikesh shumë e mirë, cilën mund është me e tirë në gjdo kohë, në gjdo situatë. Edhe me energjin që e ka, unë besoj që do të na e shfaqe dhe sonte edhe besoj që gjithë do të knaqen me. Cila prej këngëve të Vesalumës kështu temi, të pëlqen më shumë se do tjera? A i do je. Kështu tash është temi për ju dhe fund vitit, sot kemi të angazhume me koncerte, me projekte, që po besoj që kanë me na knaqë, jo veç një veqenë Kosovë, po dhe mërgatën që kanë marë për festat fund vitit. Për festat fund vitit kom vendos me pushu. Më thonë krejt blok. Po s'falite se të mbojnë gjallë temi atë u kongë që i ki pasë të mahe. Shpesoj që po, për ndryshe, kom marë ankesa nga mesë, nga familja, kryesisht, pëse s'po aktivizosh, pëse s'ka diqka të re në këtë fund vit. Nështë e kom gjehu në vetë nevojshme që me pas një farë pauzet, pak të shkurt më ndihë mas janarit me pas diqka të bukur. Shumë bukur po dogni edhe që ka po prit një sonë të pri koncertit Vesalumës. Po prisim të knashemi, të shiojmë, se edhe nga kam armali, të shiojmë ato hitet e saj, këngët e saj, zërin fantastik, performancat fantastike, dhe shiojmë në maksimum sot. Sa jeni adhurus të zhonërit, Vesës, se dhe temi kështu cila nga këngët e Vesës, ju kujton pak ashtu në ashtu në një moment tjetës? Dhe gjëmë, une... Gjatë gjithë jetës, sa e marrë me muzikë, kom qenë i profilizum matë gjënë. Realisht, kom punu për shumë zhanërë, kom shkrujt, kom komponu, shtu që nuk kemi përsektu më vetëm një zhanë konkret sa i përket shijes, normal. Sepse kom interpretu këj dëshka tjetër. Përsa i takon kongëve të Vesës, Vesa ka një karierë të pasun, të mirë, është kongëtare këndshme cilë në qëfar dole rastë, kërë ndë gjënë, në qëfar dole ambienti, mjedisi, ju si vetëm dërosh, edhe e përmenda dhe ma herët, para se më ardhë këtu, në ra me dhe gjunë radio kangen Amanet, dhe thash në kotë, kur ka qenë aktuali, nuk e mujtë me shku me një vend i kënë, ku pa të lëvizë trupi me saj, edhe pa e ndë gjukës dhe që. Por nuk mujtë me kufizu vetëm karjerën e Vesës, vetëm të ajo kangë, këse Vesa është të konkare kompletumë, dhe më vjenë shumë mirë që është këthyjnë muzikë, edhe uroj që me pas vite të tëra tjera karirë. Do të kemi nëjë bashkëpunem e si vëdyme, apo jeni fokusu në ashtë nëjë fushtjetër? Unë e me fushatën, një me politikën, muzikën e kom gjonë pa uzë, me mundësit të ndërprerës të përheqme. Do të nuk është vendim kështu të aman strikt, por një pa uzë me mundësit që mos të rikthehe më shkak angazhimeve tjera. Por jetës nuk i dijet edhe që është ashtë preja kur më stujkur. Eni me bo një bashkëpunem e kishe bo? Pa tjetër e bëjmë shpit. Pas një performance madhështore që i bëri të gjithë të praneshme televizni nga vendi, atmosfera ishte pa përshkruar, e Vesa pas performances ishte një yll i vërtet. Faleminderit shumë, unë jam gjithë në dridhje e sipër, sepse në moment të fundit na kemi pas faktikisht me pas vetëm një dy sektore të hapuna për shkak skenës, po në momentin e fundit më ndej u dasht me bo me shtu disa karika, që apo di, do ndrime në momentin e fundit, po që me shumë vullnet, e kom prit shumë gjatë këtë moment, kështu që jam po ftyrat e para që i pash mu dokën shumë të luntuna, tash po pres për shtypjen se sa mbarova koncertin, po shpresoj ju më tregoni nëse ka qenë mirë. Shumë mirë ka qenë i gjithë organizimin, po qështu dokë publiku, a pata gjallërin që... Jarë zakonë shumë, ma mirë se që e kom prit, repertuar jem ko kong edhe balada edhe kong ritmike, edhe duke i ndëgju gjithë të knu bashkë me mu, ka që e ndjenja ma e mirë, nuk ka ndjenja ma të mirë për një artist. Si kja e ndjenja me interpretu kong, të temi pak ritmike, pak patriotike, që kritë solën e ngritë në kom? Po pa tjetër jemi në prak fesave edhe normalisht që du është me këndu kong të cilat janë kong që i dojnë publiku gjithë, edhe me ndërru edhe këngëtartë,
të cilit i kanë këndu ato këngë, kështu që e dija që duheshte në këtë moment edhe pranda e bona. Disa kanë qenë edhe spontane, që ndërsa publiku si din, kënga vendi im ka qenë spontanisht dhe ka qenë du të themë në Prishtinë, gjithashtu, kështu që me erdi bashkë në qatë moment edhe dhash okej. Okay. Bendin e kisha gati se punojmë gjithë vitin bashkë, kështu që doli shumë a mirë. Po momenti kër e vendosë se plisin, ta vendosë se faktikisht bashkëshorti që shke? Unë nuk e kom pritë, e kom ditë që kom e vesh diçka tjetër, po për plis jo. Po, ai gjithmonë më kapën surpriza në momente të caktume, po, po i shot ashtë po pres me i pak, krej që ka ka ndodhë, halaj si jam e vedishme. Përgjime për organizim. Mbrëmja arriti kulmin kur bashkëshorti i vesës i veshja asaj veshjen kombëtare dhe gjithashtu vendosi simbolin kombëtar plisin. Në vazhdim është një këngë që vendim të thras unë me ma për mua nuk linë djeli ma Një mbrëmje që u mirëprit nga publiku i gjerë me një këngëtare si Vesa, e cila i bëri të gjithë të ngrihen në këmbë dhe të shijonin atmosferën. Neve nuk na mbetet gjë tjetër vetë se t'i urojmë Vesës shumë suksese në karrierën e saj muzikore.